Përpara se të shkonte në Tiranë, komisioneri i Bashkimit Evropian për zgjerimin Han ishte në Shkup për të filluar procesin e vlerësimit të legjislacionit Maqedonisë para hapjes së negociatave në qershor të vitit të ardhshëm. Zoti Han u bëri thirrje në veçantë të rinjve që të dalin të votojnë në referendumin e pritshëm për ndryshimin e emrit të rish ish Republikës Jugosllave, ndërkohë kryeministri Zoran Zaev tha se vendi i tij nuk ka alternativë tjetër përveç BE-s dhe NATO-s. Nga Shkupi njofton korrespondenti ynë Isak Ramadani. Komisioneri për zgjerim Johannes Hahn erdhi në Shkup për të filluar procesin e skriningut, siç njihet tashmë, vlerësimi i legjislaturës maqedonase para fillimit zyrtar të bisedimeve në qershorin e 2019 të këtij vendi me Bashkimin Evropian. Zoti Hahn mori pjesë në mbledhjen e qeverisë ku e ka paraqitur planin për rrjedhën e këtij vlerësimi. Me që qytetarët e këtij vendi u treguan të përcaktuar dhe elastik përgjatë shumë viteve të vështira, tani ju keni sjellë shpresë në të gjithë rajonin dhe jo vetëm për vendin tuaj, dhe keni vendosur një shembull që duhet t'i inkurajojë të tjerët si të zgjidhin konfliktet në mes veti, tha komisioneri evropian. Ai lavdroi autoritetet qeveritare për angazhimet në këtë drejtim që çoi në realizimin e saj për çka shumë kush mendonte se është e paparamendueshme, siç u shpreh. Ai e cilësoi marrëveshjen me Greqinë si një hap të madh përpara, për çka tha se vendi ka mbështetjen e tij të vazhdueshme për hapa të tjerë që pasojnë. But it's entirely up to you now. Por varet nga ju, qytetarët të këtij populli krenar, që të vendosni për të ardhmen dhe fatin e shtetit në mënyrë të lirë dhe sovrane. The door to the European Union is now wide open. But you and only you decide where... Dera e Bashkimit Evropian është e hapur, por jeni vetëm ju që vendosni se a do ta kapni këtë mundësi, tha komisioneri, ndërsa inkurajoi qytetarët që të ushtrojnë të drejtat e tyre demokratike për të marrë pjesë në referendum. Ai u bëri thirrje sidomos të rinjve që ta shfrytëzojnë mundësinë për ta shprehur të drejtën e tyre në referendum. Young people should understand every vote counts, every vote. Çdo vot vlen, çdo vot numrohet. Bëhet fjalë për vendin tuaj, për të ardhmen tuaj, tha komisioneri. Ai theksoi se duhet një bashkim i përgjithshëm dhe konsensus i vërtet evropian rreth synimeve strategjike që janë integrimet euroatlantike të Maqedonisë, së cilës ai megjithatë nuk ia zë emrin. Ai u bëri thirrje të gjitha palëve që të angazhohen në mënyrë konstruktive, veçanërisht në aspektin e sundimit të ligjit, në reformën e shërbimeve inteligjente dhe administratës publike. Këto do të jenë fushat të cilat do të mbikëqyren në veçanti. Ndërkohë qeveria e emëron Bujar Osmanin, zëvendës kryeministër për çështje evropiane, si negociator kryesor politik dhe shef të delegacionit për bisedime me BE-n, ndërsa si zëvendës së tij dhe shef të pjesës teknike të negociatave e emëron Bojan Maričićin, aktualisht këshilltari i kryeministrit. Negociatat janë detyrë historike për institucionet dhe të gjithë shoqërinë. Ky proces do të udhëhiqet nga qeveria, por aty do të marrin pjesë edhe parlamenti, gjykatat, opozita, shoqëria civile, komuniteti i biznesit dhe media, tha kryeministri Maqedonas. Treba da znaje Ruska Federacija dhe ka nema alternativa. Duhet të di Federata Ruse se nuk ka alternativ për Republikën e Maqedonis përveç se antarësimit fuqiplot në Bashkimin Evropian dhe NATO, ndërsa ne do të shëndrisim në aspektin e ngritjes e miqësive me të gjithë, u shpreh Zaev pas përplasjeve verbale dje me ambasadën ruse, e cila mohon të përfshirjen e agendëve ose biznesmenëve rus në nxitjen e rrymave radikale në Maqedoni kundrejt pagave për të krijuar parregullsi gjatë protestave kundër antarësimit të Maqedonisë në NATO. Komisioneri Hanu takua edhe me Talat Xhaferin, kryetari parlamentit, dhe me shefin e opozitës maqedonase Hristian Mickoski. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.